20 peshqit më të rrezikshëm në botë. 2. Në këtë video, do të zbulojmë 20 peshqit më të rrezikshëm në botë. Këto peshka janë një kombinim i frikshëm dhe fascinant i natyrës. 3. Fillimisht do të flasim për pirana. Ky peshk i vogël, i famshëm për dhëmbët e tij të mbretë, është i njohur për sulmet e tij të ashpra. 4. Pastaj ka baracuda. Këto peshka janë njohur për shpejtësinë dhe forcinë e tyre, duke i bërë një kërcënim serioz në ujëra të hapura. 5. Qubërat bollë janë të njohur si peshqit më agresiv të detit. Ata janë të njohur për sulmet e tyre të papritura dhe të pashmangshme. 6. Peshqit e helmatisur janë po aq të rrezikshëm. Një prej tyre është puferfish, i njohur për gjembin e tij të helmatisur. 7. Një tjetër peshk i helmatisur është stonefish. Ky peshk është i famshëm për gjembin e tij të vdekjeprurës që është i mbuluar me gurë. 8. Peshku i quajtur tigerfish është edhe një kërcënim. Ai është i njohur për dhëmbët e tij të mbretë dhe agresionin e tij. 9. Electric eel është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai lëshon goditje elektrike që mund të paralizojë ose madje edhe të vrasë. 10. Box jellyfish është një tjetër peshk i rrezikshëm. Tentakulat e tij janë të mbushura me helm që mund të shkaktojë vdekje. 11. Great white shark është peshku më i rrezikshëm në botë. Ai është i njohur për sulmet e tij të frikshme dhe të pashmangshme. 12. Stingray është gjithashtu një peshk i rrezikshëm. Dhëmbët e tij mund të shkaktojnë plagë të mëdha dhe helmatisje. 13. Lionfish është një tjetër peshk me helm. Gjemba e tij mund të shkaktojë dhimbje të mëdha dhe madje edhe paralizë. 14. Moray eel është gjithashtu një peshk i rrezikshëm. Ai ka një mënyrë agresive të gjuetisë dhe dhëmb të mbretë. 15. Goliath tigerfish është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për madhësinë e tij të madhe dhe agresionin. 16. Tandiru është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për aftësinë e tij për të hyrë në trupin e njeriu. 17. Hammerhead shark është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai ka një mënyrë unike të gjuetisë dhe ka agresion të lartë. 18. Blue-ringed octopus është një tjetër peshk i rrezikshëm. Helmi i tij mund të shkaktojë paralizë dhe madje edhe vdekje. 19. Safish është një tjetër peshk i rrezikshëm. Hunda e tij e ngjashme me sharm mund të shkaktojë dëmtime serioze. 20. Giant squid është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për madhësinë e tij të madhe dhe agresionin. 21. Mako shark është gjithashtu një peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për shpejtësinë e tij dhe agresionin. 22. Leopard seal është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për agresionin e tij dhe aftësinë për të sulmuar njerëzit. 23. Greenland shark është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për shpejtësinë e tij dhe agresionin. 24. Goblin shark është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai ka një mënyrë unike të gjuetisë dhe agresion të lartë. 25. Wells catfish është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për madhësinë e tij të madhe dhe agresionin. 26. Beluga sturgeon është një prej peshqve më të rrezikshëm. Ai është i njohur për madhësinë e tij të madhe dhe agresionin. 27. Fire coral është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për dhimbjen që shkakton kur preket. 28. Blue shark është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për agresionin e tij dhe aftësinë për të sulmuar njerëzit. 29. Basking shark është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për madhësinë e tij të madhe dhe agresionin. 30. Tiger shark është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për agresionin e tij dhe aftësinë për të sulmuar njerëzit. 31. Oceanic white-tipped shark është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për agresionin e tij dhe aftësinë për të sulmuar njerëzit. 32. Swordfish është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për madhësinë e tij të madhe dhe agresionin. 33. Cookie-cutter shark është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për mënyrën e tij unike të ushqimit. 34. Thresher shark është një tjetër peshk i rrezikshëm. Ai është i njohur për mënyrën e tij unike të gjuetisë. 35. Atlantic manta është një tjetër peshk i rrezikshëm.
ai është I njohur për madhësinë e tij të madhe dhe agresionin. 36. Northern Stargazer është një tjetër peshk I rrezikshëm. Ai është I njohur për mënyrën e tij unike të fshehjes dhe sulmit. 37. Giant Moray është një tjetër peshk I rrezikshëm. Ai është I njohur për madhësinë e tij të madhe dhe agresionin. 38. Smooth Hammerhead është një tjetër peshk I rrezikshëm. Ai është I njohur për madhësinë e tij të madhe dhe agresionin. 39. Poor Beagle Shark është një tjetër peshk I rrezikshëm. Ai është I njohur për agresionin e tij dhe aftësinë për të sulmuar njerëzit. 40. Longfin Mako është peshku I fundit në këtë listë, por jo më pak I rrezikshëm. Ai është I njohur për agresionin e tij dhe aftësinë për të sulmuar njerëzit.